Nga data 30 prill do të filloj panajiri ndërkombëtar. Është ky panajiri ndërkombëtar i artizanëve i cili do të mbahet në kuadër të ditëve të turizmit. Me këto pra fillojnë edhe ditët e para të hapjes së sezonit turistik, ndërsa për të folur më shumë mbi këtë panajir, unë kam të ftuar edhe kryetarin e shoqatës Globus Art, duke qenë se është organizator i këtij panajiri, zotëri Ramiz Hajdari. Përshëndetje Ramiz. Përshëndetje Dafina, përshëndetje stafit të televizionit të UTA, faleminderit për ftesën, pasi që është një media cila po përkrah gjithmonë aktivitetet e Globus Arts dhe jam mirë njohës për këtë. Sa i përket këtij panajiri, pra kjo është i dyti me radhë në Ulqin. Pra pas panajirit i cili ishte në ditët e Ulqinit, i cili u zhvillua për 3 ditë dhe ishte me vërtet një panajir i suksesshëm ku pat 104 artizan. Sa i përket këtij panajiri, në këtë panajir, unë kam menduar që të jetë një numër shumë më i vogël pjesëmarrësish, pasi që komuna Ulqinit është në gjendje të rënduar dhe nuk e di se sa ka më shumë me përkrah këtë panajir, gjithashtu edhe organizata turistike, por prapse prapë ata i falenderoj. Në këtë panajirë në shoqë që unë kam mëndu, si që thash, do tjetë shumë numri me orë, mirë po në këtë panajirë në shoqë që numri do tjetë më i madhë, pra unë po mëndohëm pra në çdo moment që të gjej sa më parë ata që ka duhet, pra për krahjen e institucionet tjera ndoshta do të kërkoj dihma nga komuna ativarit nga sot ose nesër, shtu që mëndaj që do t'ja dalë ose herë dhe panajiri do t'jetë ndoshta edhe me 10-15 artizan me ima, pra diku numri pritët që t'jetë diku rrës 120 artizan. Përveç artizanve, gjithmonë kemi edhe artet pamore, pra janë piktorë dhe skulptorë. Përveç tyre, unë kam mëndu kësa herë edhe agrobiznesin të shtojnë këtë panajirë, pasi që edhe është një farë punët e cila prodhohet me tepër me durë, jo me makineri, pasi që janë produkte bio. Pra, këtë panajirë do quhet panajirë artizanatit, arte dhe pamore dhe agrobiznesit, ku do t'jenë të ndara në tri pjesë, pra do të fillohet me artet pamore, një pjesë në është ndiku 20-50 metra, pas taj do t'jenë artizanet dhe pjesën tjetët do t'jetë agrobiznesit, të cilet janë produktet bia, si shtash produktet nga mjalti, produktet tjera, mbërësira, ndryshme, shtu që i besa që kjo do të pëlqej edhe qytetarve të Ulqinit, pasi që edhe të produkte janë të cilat përdoren noshta më shumë se sa artizanatet. Në të një risik sa e radhe? Po, një risik sa e radhe, kam pas edhe ditë të Ulqinit, diçka pak, noshta kanë qenë dikur edhe 10 prodhus të këtyre produkte të agrobiznesit, mje po tash janë diku 25-27, do të që për atë edhe këtë panajir do të marrë emrin për panajir artizanate, arteve pamore dhe agrobiznesit. Për cilin vit me radhë po mbahet ky lloj panajiri, Ramiz, në kuadër të ditëve të turizmit? Po, në kuadër ditëve të turizmit, duke se është vjeta e 9, pra është vjeta e 9, edhe dita Ulqinit diku ka kënë 9-10, sepse unë kam nëmru ma te për panajiret ndërkombëtare qëndrore, cili do tjeti shtati, mirë po duke pas atë gjitha ata panajiret që kanë qenë edhe në muajnë të torë, që kanë qenë edhe në maj, në prill, nuk e dita është të mandë, por janë diku mbi 20 panajire që unë kam organizu në Ulqin brenda 9-10 viteve. Një numër i madhë? Po, edhe në atë malit kanë qenë dy, bile në atë malit kanë qenë panajiri i parë, ka qenë kompleksin Amiga, i cili është organizuar në bashkëpunim me Aleancën Kuqezi, me kryetarin e Aleancës Kreshnik Spahjun, cili është mbështetur në atë kohë nga Këshilli Nacional i Shqiptarëve, edhe panajiri i dytë ka qenë në katër kohë, pra në restoranin Diamant, dhe është organizu dikon në 10 orë të vitit 2012, atëherë nuk kam pas asë shoqatën time, shto që dikon nuk e di, nuk i kam një të manë, po diçka për mi 20 panajire janë në Ulqin të organizume. Panajire që do të fillon nga data 30, sa do të zgjasë? Po, panajire fillon me datën 30, në ora, dikon ka ora 11, dhe zgjasë dherën e orët e vona, në ora 23 ose dherën 12 nasë, me një edhe me dy, dhe më dhënë ishtë një panajir prapë të reditorë, ndoshta unë lejët i kam ba dhere edhe me datën tre, pasi që janë netët e klipeve shqiptare, pra nuk jam akoma i sigur, ndoshta dhe zgjasë edhe 4 ditë, pasi që ndoshta a i një kanal të vizet shmëria që do tjetë për netët e klipe shqiptare që mandë plashtë të mafë, pra minimumi do tjetë 3 ditë, ndoshta do tjetë edhe ditën e 4. Si rezultoni, themi, këto panajire? Ka interesim? Duke qënë se jo shumë largë është në bajtur edhe panajiri i parë për këto fillim sezone. Ka pasur vizitor, pritë që edhe kësa i radhët kemi vizitor? Po, atëherë, dëgjoj, panajiri në ditët e Ulqinit, unë
dhe më dita parë ka qenë me shi edhe nuk kemi darë në panajer. Dita dytë, vazoti, ishte dita shumë e bukur edhe numre vizitore ka qenë shumë i masaj për këtë ditë e të ulqinit, sepse unë, si mas asaj që kam pati, ku kanë qenë 3.000 vizitorë, ndërsa në hapin e sezonit turistik, pra ta dy panajer janë shumë afer, me në një mujt, por dhe më dhënë është gjëna që mas të organizohem edhe në hapin e sezonit turistik, sepse i përshtate shumë dhe më dhënë hapin e sezonit, sepse në çdo qytet ku ka hapje sezoni turistik, rolin kryesor pra e luan panajiri, sepse është aktivitet i cili zgjat 3 ditë dhe jep një pasqyrë shumë të bukur qytetit të Ulqinit, i rrit peshën dhe vlerës jo vetëm Ulqinit, por të rajonit, pasi që shumë media kanë qenë edhe nga Shqipëria kësaj herë, edhe nga Bosnia dhe kanë promovuar Ulqinit, dhe se interesimi do të jetë vetëm minimumi 10 herë më i madh do të ketë vizitor, pasi që dihet se në hapjen e sezonit turistik numri më i madh i turistëve vjen prej Kosovës, pra ata të cilët vinë gjithmonë, pasi që në skenë do të ngjiten edhe artistë ndryshëm, pra është një promovim i organizatës turistike, e cila momentalisht ndodhet edhe në Kosovë për të promovuar Ulqinin, kështu që numri i vizitorëve nuk ka më mungu sa herë. Do të kemi artizan të cilët kanë qenë edhe në ditët e Ulqinit që do të jenë përsëri prezant. Po. Do thotë vinë me shumë dëshirë në Ulqin apo jo? Sa herë që bëhet festa? Ja ku është një kohë e shkurtër, brenda një muaji. Po, është shkurtër dhe organizimi i këtij panajeri është vetëm ka filluar prej dje, mile prej sa intensivisht, edhe më në 7 vit doan pres siç thas diku rreth 120 artizan. Pra artizanët e dojnë Ulqinin, ata dojnë, në gjë artizanët janë një diçka e veçantë sepse ata dojnë mikpritjen, apo është një është një shpirt artisti i cili mikpritja në Ulqin, besoj që nuk u ka mungu, nuk e di, ata nuk kanë pas asnjëherë deri tash vërejtje as të mikpritja qytetarëve të Ulqinit, kështu që i falenderoj edhe qytetarët e Ulqinit anës malit, të cilët janë mundur me prit bile me fjalë mirë se nëse nuk është vetëm ajo të blerja, por gjithkohë mikpritjen artizanët e shikojnë atë si të parën, sepse unë jam vetë artizan dhe di që aty ku mikpresin mirë aty është gjithmonë. Njëri nga qytetet e cilit kam thënë edhe një tjetër është qyteti i Gjirokastrës, i cilin e vizitoj shpesh herë, edhe është qyteti më mikpris. Pra edhe në Gjirokastër panajiri është shumë i suksesshëm, pasi që është siç thash një qytet ku mikpriten shumë mirë artizanë. Kjo është ajo e më e veçantë që artizanët kanë. Ke besoj atë kalendarin e punëve. Çfarë të pret më pas? Çfarë ke në plan që të bësh? Atëherë shtu, muaj i maj do tjetë aji ma që ka aktivitetet ma të iber, për në jetë ma shumëta. Atëherë muaj i maj pra fillan këtu me Ulqinin, dhe ma 30 prill 1-2 maj, për në jetë tjetër do tjetë në Plovdiv dhe Bulgaris, pra me 6 meter me 11. Atëherë janë dy për në jetë që unë do të organizaj në Tetov edhe në Struk, edhe një tjetër ishë, po këta shë kam harunë. Dhe dëmëhan janë 5 për në jetë, por tash për tash nuk ishtë më ranë, dëmëhan muaj i maj. Ndërsa në muajin qershor ta shohim, pra është ditët e qershis, është panajiri i cili do të mbahet me 19 deri me 21 maj në qytetin e Mostarit, pra në qytetin historik të Mostarit, i cili është i pesti ku marr pjesën, pra atje do të shkojnë artizan nga pothuajse nga të gjitha shtetet e Ballkanit, pra jam unaj i cili jam një bashkorganizator i atij panajiri. Neve kemi qenë para disa vjetëve ku kemi marr çmimet kryesore në atë panajir. Po ashtu, muaj tjerë janë plot panajire, pra nuk e di tash të mandë, pasi që do t'jemi informuar se ku do t'jenë edhe panajire tjere, por me nëjë që dherë në fund vitit kanë me qenë minimum e 30 apo 35 panajire, ndoshtë edhe me tepe. Është më vështirë të organizohen panajire jashtë vendit apo brënda vendit? A, kjo është shumë, po. Atëherë shto, kjo është diçka shumë interesant, sepse onë të në drejten pak marë, jo pak, por shumë ma lete kam të organizaj panajirën në Tetov, ose në Strug, ose në Sarajev, se sa në Ulqin. Pse? Sepse unë për shemë bëj një kërkes, ose tash më mjohi, nuk kam nevoj ma, dhe më thamë, më shku mu të aku në Tetov, ose në Sarajev. Po të prezentohem, se kërështi edhe i falenderoj shumë a mediat në Macedonitë, të cilat kam nështë me, nuk përhëm e qindra, por 70-80 portale mediat, cilat kanë shkru gjatë tyre 9 viteve dhe, edhe një hum atje si të tëjmë beretikon e sukseshëm, sa i përket panajirë, pra unë atje kërkoj vetëm do të se që kam duhet edhe i qenjë gjitha gati, të më honë i qenjë gati ose tavalinat, ose stendat, ose në njëherë edhe akomodimin, shtu që pjesa jemë organizimit është i mbledh artizanët, i bashkaj artizanët edhe të shkojmë atje. Nërsa në Ulqin duhet më marë
me organizim total 100%, shto që është duke fillu nga ftesat, nga lajmërimet dogona, specifikimi i dogonave cilët janë artizanët, specifikimin e produkteve tyre, standard të cilat neve për fatkeqësi nuk i kemi në komunën e Ulqinit, pra edhe pse unë kam bërë kërkesën të disa vite, inshallah ban Zoti edhe i bojnë një herë, se na duhen, edhe do të thotë do të më marrë me standard edhe me ruajtjen e tyre standardit gjatë panajirit, edhe me akomodimin e artizanëve, edhe me pritjen e tyre, edhe me lajmërimin lejet për kasit të cilat duhen, domethënë policia komunale, ku ta diun domethënë, është shumë shumë më tepër vështirë të organizojnë në Ulqin sesa në vende të tjera. Mirpo për dikën i duket çuditëse si mund me kanë organizator kryesor në Tetov ose në Strug ose në Sarajevo, por domethënë kjo është ai angazhimi, sakrifica edhe njohja ime përmes media, pra gjithmonë mediat kanë qenë shumë më përkrahse të shoqatës ime sesa ata të cilët i shdesh më qenë. Një thirrje që të vinë të vizitojnë këtë panajir, edhe pse duhet jemi në hapje të sezonit turistik për të parë gjërat të artizanëve? Po, atëherë i ftoj të gjithë qytetarët e Ulqinit, komunës e Ulqinit, që të vizitojnë panajirin në hapjen e sezonit turistik, sepse përveç panajirit do të kenë edhe si shpas skenën me artistë të cilët do të marrin pjesë, dhe besoj dhe shpresoj që Ulqini tashmë është mësuar me panajirin edhe panajiri po edhe po reklamohet përmes faleminderit edhe përmes televizionit të UTA e portale të ndryshme, kështu që besoj që shumica e Ulqinit tashmë e din pasi që kjo është bërë në 3 ditë edhe e presin edhe nëse nuk dalën sa të këtu në atë ndoshta presin që në ditë në hapjen e sezonit turistik kam qenë panajiri i artizanatit. Unë dëshiroj shumë suksese, punë të mbarë edhe shpresoj shumë që ky panajir të jetë ashtu në shkallën më të mirë të mundshme. Atëherë faleminderit shumë, dhe ashtu të falenderoj edhe një herë të juve edhe nën kryetaren e komunës Ulqinit aty Gjergjoni, e cila është bashkëpunëtore në këtë organizim dhe komunën e Ulqinit, kryetaren e komunës Ulqinit edhe pse është në gjendje të rënduar, po jep pak më tepër sakrifica se sa kryetar tjerë edhe organizatën turistike. Faleminderit Dafina, faleminderit stafit televizionit të UTA. Faleminderit ty, faleminderit shumë Ramis, suksese në punën e juaj. Atëherë nga data 30 prill deri me datën 2 maj do të jetë panajiri ndërkombëtar i artizanëve, nga ora 11 do të jetë i hapur, kështu që të gjithë të vizitojmë në plazhin e vogël punimet e mrekullueshme të artizanëve.